Moti keq ka përfshirë vendin ku si pasojë janë shkaktuar probleme në disa qytete. Në Lushnjë e Fier janë raportuar probleme me energjinë elektrike për shkak të erës së fortë. Grupet e OSHE-s ndodhen në terren dhe po punojnë për riparimin e defekteve. Mospastrimi i kanaleve kulluese rrit mundësinë e përmbytjeve të tokave bujqësore dhe fshatrave pranë lumejve në Lushnjë dhe Fier, por edhe në zona të tjera të vendit. Gjithashtu në qytete si Vlora, Durrësi, Lezhë, Shkodra, Mati, Laçi dhe në disa zona të Tiranës ka prezencë të lartë të ujit nga rreshjet e dendura. Sipas informacioneve zyrtare, nga dita e djeshme deri të paktën në fundjavë, vendi do të përfshihet nga rreshje të dendura shiu, të cilat mund të shtojnë rrezikun për përmbytje. Sinoptikanët parashikojnë një situatë të rënduar nga rreshjet e shumta të shiut, pothuajse gjithë javën. Dita e sotme do të karakterizohet me rreshje me intensitete të larta, kryesisht në zonat veriore, ndërsa në mesditë pati rebeshe në gjithë zonat e territorit shqiptar. Në zonat jugore, rreshje do të jenë me intensitete mesatare, vetëm në orët e mbrëmjes do të jenë të larta. Ndërkohë, si pasojë e rreshjeve të shiut, policia ka shtuar prezencën e forcave të saj në rrugë. Në një njoftim, policia ju bën thirrje drejtuesve të mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit në rrugë me qëllim shmangjen e aksidenteve.